Falenderoj. Kryeministri Kurti në një bisedë dje me agjensinë e lajmeve Reuters deklaron: "Përkëdhelja e Serbisë nga perëndimi gjatë 2 viteve e gjysmë nga nisja e agresionit rus nuk po shpaguhet. Dikush duhet i thotë mjaft. Brukseli duhet të luajë rolin e gjyqtarit që i bie bilbilit kurdo herë që ka shkelje të marrëveshjes, por Brukseli nuk ka reaguar asnjëherë kur Beogradi e ka shkelur marrëveshjen. Ne duam që Brukseli të bëjë trysni Serbisë ta respektojë marrëveshjen dhe të angazhohet me vullnet të mirë dhe mënyrë konstruktive në zbatimin e plot të saj." Kjo qasje e deri tanishme e kryeministrit Kurti, sigurisht që mund të sjellë edhe fitore të zgjedhjeve, por si do ndikojë kjo në raportet me faktorin ndërkombëtar? Ka kritikuar ashpër edhe sekretarin Blinken dhe figura të tjera të jetës politike amerikane. Kujtoni, shikojeni ndonjë kalendar, mund ta kërkoni në Google. Kur është hera fundit që zoti Kurti është ftuar në një vizitë bilaterale? Po flasim, vizita me van der Leyen është formatike, është multilaterale, është e njohur. Megjithëse edhe ndihma në takimin e fundit që është premtuar Kosovës, po edhe Serbisë, është e kurzuar me implementimin e kësaj marrëveshje për cilin po flasim, ju po kërkoni resetim të saj. Domethënë është para kusht edhe për marrjen e ndihmës. Pa çarsi. Por cila është vizita fundit? Domethënë zoti Kurti është kritikuar në mënyrë të pareshtur dhe nuk është çështja e kritikës ndaj tij, është çështja e problemeve që mund t'i ketë Kosova. Pikërisht, prandaj po ju a bëj këtë pyetje. Po kjo pyetje është e qartë, domethënë zoti Kurti ka vendosur që është në favorin e tij ndoshta më shumë perceptimi që ai është një politikan i vendosur që nuk mërzitet për faktin që nuk koordinohet me bashkësinë ndërkombëtare, ndoshta një investim i tillë para zgjedhjeve mund ta ndihmoj atë në politikë, sepse populizmi është një kartë e cila, siç e kemi parë, gjithnjë e ka një rezultat. Fatkesisht e ka parë rezultatin edhe në Shtetet Bashkuara, po e shohim që e ka edhe në shumë vende të Evropës, e kemi parë që e ka edhe në rajon. Domethënë, është një investim, themi, puro politik, por nuk jam i sigurt nëse është një investim i cili do të sjellë gjatë apo afat shkurtër. Kosova është këtu sot. Pikrisht pse ka ditur në mënyrë inteligjente dhe të mëshur të bashkërendis interesin e saj me aleatat e saj tradicional. Është këtu pikrisht për këtë bashkërenditje. Është produkt direkt i një konsensusi të brendshëm i cili ka bashkuar krahat politik pa marrë parasysh dallimet dhe ka qenë gjithnjë në koordinim me aleatët e saj tradicionale. Është për herë të parë që një njeri vetë u thes dialogun dhe është për herë të parë që një njeri në mënyrë kokforte vazhdon të u thes një proces politik edhe pse kritikohet nga bashkësia ndërkombëtare, pa marrë parasysh nëse kjo kritikë është e drejtë apo jo, do t'i kushtoj Kosovës. Zoti Hysa, të falenderoj sinqerisht për kohën dhe kontributin tënd në këtë emision. Shumë faleminderit. Arjan? Po. Doja të merja opinionin tënd pikërisht për këtë që tha zoti Hysa, sepse është ndoshta një nga çështjet më të debatueshme. Deri ku ose a ka bërë mirë kryeministri Kurti në qasin e tij gjatë javëve, muajve, ndoshta edhe gjatë gjithë mandatit të tij, siç u shpreh një i ftuar dje, që ka patur një qëndrim mos komunikues apo mos konsultues me faktorin ndërkombëtar? Nëse ka qenë mos komunikues, natyrisht unë do të isha kritik. Por nuk besoj, a i ka qenë komunikues gjithë kohën. Nga ana tjetër, natyrisht ka pas qëndrimet cilat më pas janë kritikuar edhe nga brënda dhe nga jashtë, pse së është koordinuar me faktorin ndërkombëtar. Po të mos harrojmë diçka. A i ka në një anë kushtetutën, në një anë ka mbështesit e ti, në një anë ka mendësinë dhe psikologjinë popullore në Kosovë që kërkojnë që ta shikojnë pavarësinë dhe institucionet e Kosovës gjithnjë më shumë si të një vendi tërsi sovran dhe funksional. Dhe nga territoriale dhe funksional. Dhe në këtë pikpamje, kur një pavarësi edhe gjykuar ndërkombëtarisht nuk është penguar, ai është duke kryer këto detyra. Vërtet, ju mund të pyesni përsëri, siç tha dhe zoti Hysa, siç u shpreh, që mirë është që të koordinohet, sepse Kosova nuk është e vetë mjaftueshme në kuptimin që u qirua vetë, i bëri vetë. Gjithmonë, do më thënë... është projekt ndërkombëtar. Është projekt ndërkombëtar, por natyrisht projekt i cili ka pasqyru aspiratat e vjetra popullit. Edhe është një projekt i cili ndreq një padrejtësi që është bërë në fillim shekullit tjetër, mos e gjithmonë duhet ta themi këtë,
Diplomacia ndërkombëtare nuk e thot, por në fakt është ndreqja e një gabimi që bën fuqit më dha, që të zobzuan Shqipërinë dhe pjesa më tragjike ishte pjesa Kosovë që ishte pjesa më e madhe. Dhe ajo është në rregull të drejtim. Unë mendoj që mirë Kurti po bën këtë gjë e cila është tërësisht e ligjshme, mirë do ishte të koordinoj më shumë me faktorin e brendshëm, kthe e themun, po edhe tani mund ta bëj këtë, nuk është vonë, pavarësisht se i ka bërë veprime, sepse kam bindjen që kushdo që do të bëj kritik, do të bëj jo kritik në thelb, sa gjëje, po do të bëj një kritik që, do me thënë, mirë ishte të ishe koordinuar me ndërkombëtarët, po në thelb, që të thonë, po bën gabim që po respektojmë, po shtrinë sovranitetin veri, askush nuk mund t'ja thosh. Dhe në këtë mënyrë Kurti do të ishte dhe më le të themi konsoliduar në argumentet dhe politikën dhe ti brënda vëndit. Le të themi dhe diçka tjetër, a ishte normale që Kosova, që nga shpallja e pavarësisë saj, kaq vite më parë, veriu në kishte situash, na duhet shkonin e forcat policore atje, por komplet si tokë askujt, dhe kjo si ishte normale. Po e gjitha kjo që ndodhë, dhe diskutimi që bëjmë dhe shumë tjerë si ne, tregon për diçka tjetër. Unë kam dëgjuar, pa thënë emra dhe pa thënë as e cilët, që mendime zyrtare, edhe nga Shqipëria zyrtare, thuaj edhe nga ata që merren politikë jashtë, duan të thonë që nuk është problem 1244 që shikon Kosovën pjesë Serbisë, sepse ajo ka përzihet, problemi është heset brenda. Brenda ka hecë shumë mirë Kosova. Problemi kryesor e ritheksoj. Është tashmë kjo rezolut shumë e rëndësishme. Por që duhet faktori ndërkombëtar të ndërhyjë për ta zgjidhur një herë për gjithmonë. Dhe në rast se nuk ke një raport të mirë me ta, kjo nuk do të ndodhë. Edhe ka një pengesë të madhe. Nuk janë ndërkombëtarët që i bëjnë kritika Kurdit. Janë Rusia dhe Kina, ndoshta Rusia më shumë. Dhe prandaj çështja do të shkojë ndoshta edhe për 6 muaj, a brenda një viti në rrafshin gjeopolitik. Por gjithsesi ideja ime që Kurti po vepron siç duhet, mund të koordinoj më mirë, po ai po kryen detyrat e veta. Çfarë bëj? Kushdo që ishte këtë gjë do bënte. Po. Andi, doja që ta mbyllnim bashkë këtë emision. Si e ke parë ti këtë qasje të kryeministrit Kurti në raport me faktorët kryesor ndërkombëtar që e ndjekin, e monitorojnë, e ndihmojnë, e asistojnë Kosovën? Kosova ka kryer veprime të ligjshme në shtrirjen e autoritetit të saj, por është kritikuar ashpër nga të gjithë për mos koordinim. Atëherë, kritika e saj në radhë pa ka ardhur. Kosova është në të drejtën e saj të aplikoj ligjet e vendit të saj dhe të ushtroj të gjitha funksionet që ia jep pushtetuesa brenda territorit, por kur ka patur përplasje siç ishte përplasje në Bajnsk dhe më përpara, shpesh ka ndërhyr KFOR-i dhe herën e fundit kur ndërhyri u plagosën 28 ushtar dhe prej tyre janë plagosur edhe ushtar nga Hungaria, njëri nga tyre ju shprehen edhe këma. Dhe retorika është bërë që pse nuk koordinon zoti Kurti, sepse kur shkon në një përplasje të kësaj natyre, nuk është më pastaja që ai mund t'i dali përballë dhe ta mbrojë, po këtu vijnë ushtarët që janë alokuar në Kosovë. Dhe këtu pastaj ka filluar ka gjeneruar disa nga këto problemet. Është në mirë në Kosovës që kryeministri Kurti dhe qeveria e Kosovës të koordinohet me ndërkombëtarët, sepse në fund-fundit ata janë që të ja çojnë interesat të Kosovës përpara. Një pyetje që ti bëjmë vetes edhe qytetarët, a ka patur një njohje e Kosovës në këto 4 vitet e fundit që është me vlerë, apo është një shtet që është afruar më afër me Kosovën edhe pam jo më larg Spanja e njohet i Palestinën. Në këtë rast pse nuk pati dhe një diskutim për Kosovën?